Dhe tani, duke që këta anti-amerikandët, si që cilësojnë zoti këtë vjo Sasmani, ministra jonë, ai punëve të jashme, duke që janë në zemrën e Amerikës, dhe atë jo që kanë shkuar si turistë, për kanë qenë tëftuar nga administrata amerikane. Dhe unë besoj që me dhjetra takime që i kanë pasë, e kanë vërë opozitën që të ndihet jo edhe ashtë rehatshëm, për shkak të propagandës ashtë madhe që e bëjnë ndaj Elbin Kurtit, dhe i kryminisit më të zotit që kemi pas që nga qëllirimi dheri me ditën e sotme, sa që besoj që po bëjnë autogolla jashtëzakonisht të mëdhaja dhe po bëjnë pëjna politik negativ për vetë vetën, e që me siguri që këto do t'ju hapmerën në zgjedhjet e ardhshme që janë në shkurt të vitit të ardhshëm, saksisht më nën shkurt. Dhe që Albini, Vjosa e kanë dëshmuar që ne përveç shtetit anë që është Shqipëria, ne sigurisht që respektojmë dhe dua më së shumti shtetin që është Amerika, sepse edhe Amerika na ka ndihmuar fillimisht në nëse shqiptojmë në aspekt historik që t'jemi ata që jemi, shqiptar në kohën e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, kur ne kemi qenë pjesë e Shqipërisë, pastaj na kanë ndihmuar me bombardimet që janë bërë Serbisë që të çlirohemi një herë mirë nga okupimi mbi 100 vjeçar i Serbisë. Duket që me qenë se Albinin, duket që një pjesë e opozitës po e shohin edhe ëndër, duket që e humbin fare krejtësisht besimin kur flasin për te, dhe mendoj që nuk po i bëjnë mirë shtetit të vetë Kosovës, nga se këto deklarata shpeshherë aspat të mapra, te për agresive, te për ofenduse, po i shfrytëzon vetë Vučićin në propagandën e tij kundër Kosovës, me qenë se sigurisht që ne gjitha shtetet do të lidhen me personalitetet që ju heqin për një periudhë kohore. Mendoj që Albin Kurtit nuk mund t'i gjejnë mangësi nëse krahasojnë vetë vetën me tek, ta që kanë qenë para prakisht para Albinit, ndërsa sa duhet ta themi Denisa për të 100-ën herë apo për të 1000-ën herë që po të mos ishte Albin Kurti tani në pozitën e kryeministrit, sigurisht që edhe presidentja jon Vjosa Osmani, atëre pjesën veriore këta do ta çiti në pazar në Bruksel. Dhe duke e ditur që në prizmin tim, sepse unë përfasoj vetëm vetveten dhe dikush shpesh herë ngatron për shkak të themi kështu për aprisime me lëvizjen vetëvendosje, mendoj që kur flas unë flet vetëvendosja, gjë që nuk është e vërtetë. Unë jam vetëm një avokat dhe jam për krahas publik i lëvizjes vetëvendosje. Ata e përgatitën terrenin për të diçka paksa më të ashpër për Borelin, që në prizmin tim ai më tepër është dukur si serb për këtë periudhën kohore sa ka qenë themi kështu kryesues i Bashkimit Evropian i Politikës së Jashtme, dhe që ka dërguar këtë personin tjetër që duket edhe një serb paksa më i vogël se Borelli, e që është Lajçak, dhe ne besojmë që me kryesuesen apo me shefin e re të Bashkimit Evropian gjërat do të ndryshojnë për të mirë, sepse kështu nuk shkon. Dhe nëse mëkatet që i kanë bërë fillestare pararsit e Albin Kurtit që filluan në vitin 2011, gjë që ishte krejtësisht e panevojshme, ne gjithë e dimë, ne shqiptarë, që dita më e shajt faktikisht ishte çlirimi nga Serbia me 12 qershor vitit 1999, dhe pastaj dita dy herë e shenjtë ishte shpallja e pavarësisë që ka qenë në 7 meshkur vitit 2008, dhe dita e parë dhe e dyta e bëjnë ditën e tretë, e që ka qenë vendimi gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hag në vitin 2010 që e betonoi pavarësinë tonë duke nxjerrë rang gjykim, është gjykata më e lartë në rruzullin tokësor, merremi vesh, dhe kjo nuk merret me çështje individuale, por merret me çështje të problematikave ndërshtetërore. Do thotë atje vetëm shtetet mund të jenë falë dhe jo individ. Ajo gjykatë me iniciativën e Serbisë nxori një akt gjykim që deklaroi se Kosova ka shpallë pavarësinë në harmoni me ligjet ndërkombëtare, respektivisht ata kanë deklaruar që nuk është në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare. Dhe pyetja e Serbisë ishte që a ka shpallur Kosova pavarësinë në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare, me qenë se në atë kohë kemi qenë atë administruar nga UNMIK-u, që ka qenë faktikisht Kombet e Bashkuara, vetëm me një sinkronim tjetër për shkak të identifikohet UNMIK, që i bie organizata e Kombeve të Bashkuara për Kosovën. Dhe unë nuk di se çfarë i detyroi ata, çfarë frikë kishin nga vetvetja apo nga dikush tjetër apo nga Serbia që të fillojnë negociatat pasi i kemi këta tre numra, numri ne shpa
faktikisht lirimin nga Serbia me luftë dhe sigurisht që pa luftë nuk do të mund të çliroheshim dhe sigurisht që pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të mund të çliroheshim, mirë po falendrimi kryesor i shkon Shqipërisë dhe jo NATO-s, sepse pa Shqipërinë ne asnjë do të mund të bënim asgjë, për shkak se armatimin e morëm atje fillestar, pastaj u strehuam atje dhe ishte faktikisht një mbështetje e popullit të Shqipërisë, shqiptarëve që jemi një, dhe pastaj kur gjërat ndryshuan, kur eskaloi situata krejtësisht, atëherë NATO-ja për të mos lejuar përsëritjen e luftrave të mëhershme gjenocidiale që i bëri Serbia, katër lufta faktikisht që ishin në ish Jugosllavi, dhe për të mos lejuar që të kryhet gjenocidi i përsëritur siç e bën në Kroaci dhe në Bosnjë, na ndihmoi duke e bombarduar Serbinë për 78 ditë rradhazi. Dhe unë nuk di, prapë e them se çaj detyroi ata që të hynë në negociata me Serbinë pas tyre tre numrave që i thash. Ishte unë duket që gjithçka ndryshoi për të keq, kur është nxjerrë apo është bërë paralajmërimi i nxjerrjes së raportit të senatorit zviceran Dimatit, ku pretendoi pa asnjë provë, pa asnjë dëshmi, krejtësisht ishin prralla të, kanë qenë faktikisht prralla të Serbisë, të shpytura nga Rusia për trafikim të organëve njerëzore, kinë se ka ndodhur. E dim historin pastaj zoti Gashi, por më lejo të shndroj edhe pak në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse vazhdimisht e përmendet Albini dhe Vjosa, Albin Kurti, Vjosa Osmani, dyshja duke përfshirë edhe zonjën Gërvalla ndoshta. Duket sikur ka një përmirësim të marrëdhënieve mes tyre, se shumë kohë u fol për qëndrime të kundërta, sidomos në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur Albin Kurti fliste për vetvendosje për çështjen e kyçet të Kosovës, nuk ka pas tensione në marrëdhënien mes tyre dhe janë rregulluar tani? Jo, pas njerëz ka pas tensionin mes tyre, sepse presidenti sigurisht që pa mbështetjen e lëvizjes vetvendosje nuk do të ishte fare presidente dhe nuk do të rizjedhet prapë presidenti që do të flasë. Po mirë, po unë prapo e them, ata sigurisht që njerëz ndo njëherë kanë keq kuptime dhe brenda familjes, por nuk do të thotë që janë të prishur me zvete. Dhe sigurisht që mund të flasin faktikisht gjëra që nuk janë të njëjta në prizmen si që shofin ata, por jo që kanë probleme, themi, serioze. Dhe tani po e shet që kjo treshe brillante, kjo treshe që do të ketë sigurisht përsëri edhe në pas zgjedhjeve të ardhshme në shkurt, në mënyrë brillante po e përfaqëson Kosovën edhe në takime zyrtare dhe edhe në këto takime që janë tepër të mira, të mirë se ardhura me diasporën tonë që është në Amerikë dhe dihet që shumica prej tyre nuk kanë shkuar prej qefit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kanë shkuar për situata të lloj-llojshme çfarë i kanë pas dhe tani janë integruar, kështu që shqiptarët kudo që jetojnë, nga cila do troje shqiptarët që kanë shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të zotë, se punojnë më tepër se që punojnë në Shqipëri edhe në Kosovë dhe janë faktikisht të respektuar. Ju duhet ta dini që shtëpinë presidenti Bill Clinton e ka blerë nga një shqiptar dhe fëmijën e parë ka shqiptar. Do të thotë, ka që raporte të mira, sa që ata kanë edhe sigurisht raporte tepër të mira fëmijësore, sepse janë miq, por ja dhirja shtëpisë faktikisht e bëri presidentin Bill Clinton, pasi që fillimisht e takoi Nën Terezën dhe përmes Nën Terezës e njohi popullin shqiptar, sa që nuk i duheshin shpjegime të tjera. Por fati ishte joni mirë që u bë edhe fëmijë me një shqiptar, nga se nga i bleu shtëpinë dhe tani janë shumë të afërt. Kështu që diaspora jonë, dikush thot, opozita thot, unë ndjen në një emision televiziv deshmë